Kusho ky këtu ti lokacionin lës arbre mira. Çe arbre po vim po të marrim. Çka të thonë? Jo, jo, s'ka nevojë. Qa që e me helikopterin ato arre? Kacion e lis, arbe. A der se dëna me qu mu mlerë tonë, et? Dull. Po, me mqu në ava. Pashas qysh me qu... Qysh me qu në ava, po dal me helikopter kësi... Lajmeve. Transport. Et mëre? O, e prisho, qu mëre? Qo, ka i kjy... Jom tu i, kem tu shku të aeroport. Po jo mërë në atë aeroport edhe ka dole. El shova unë kështu free modina. Hyp. Ec. Mo, mo. Mo arber pas zote mo. Far njeri. Ikuare. Hajde hin ej, merci hin, hin lelis. Ani çon as tu në aeroport. Çon as tu në aeroport. Merë edhe lisin. Hajde. Hajde merë mo. S'kom vend për lisin, çi jena. U, m'fajle, m'fajle. Këtë e morë në aeroport, këtë aeroport në bas? Po në apret e lisi, po në apret atje. Shkele, shkele! Jo, në apret taj me asi. Ku e ka përcime? Shko, shko, hati lis. Ku, ku në gjujti? A ndive? Po, po, ndive, ndive. Po, po, ndive, se ajo të gjujt. Ku i ka të në mëra tona, ti ka zbën... Duhesh mi respektu regla ti janë, hinë mërë qëtu? Hinë qëtu? Jo tre! Ku jetu këqyrë pash zote? Qfar shofer e, shofer matë mira las këm pa, a? Ec lisë këtona, ecni, ecni këtu nëllë, në aeroport këqyri me nëzirë farfore. A dhe merë në mburë, që kam e bo në kom së më vide atje? Futja, sire taksin. Bica të qoj të... Ndalu, dalu, po dalu në qëtu, po dalu në shko mërë. Ej! E ka o kledi. Lisë të shri, që? Ndali ehon! Ndali ehon! E, veshina, veshina mi u lajmru se po shkaj 10 minuta këthejnë, për 10 minuta. Aj. Ajde dhe po hinë batë të tupa. E, a dhe qa o bujmë? E, a dhe qa o bujmë? A. Hade, unë e po jupi mikro që ti aeroplanit. Ku shkoj e ho mërë burë? Hajt të grahe ti. Del mërë burë pi partit poshë zote se në lodhe me që te ho, hajt shko kry pun. Shko kry pun bët. Po në kanë gjujta terroristat. A po a? Prejt mërës pëjmë jep ma shumë, ethni ma këtona. Myt minis qëta terrorista se... Oso ka het, që qëta shumënis. Groj! Qarë rrë e mbyti vetën. Mheken ej! Mheken! Shumë me helikopterë. Hajde pi u presim qëtu. Hajde, hajde, sa done me helikopterim, hajde, hefti. Shdryp marë të ju. Shdryp, hajde ka poshë, bre, hur. Hajde me helikopterë hypë mbi aeroplen qëtu. Qa, po vi. E dhune me helikopterë. Mëse, lesë, mësë bëfore, bre, hur. A ti qa u bëj, bej, unë po fluturoj. Po flutroj rini u qëtu mu ishë me bondesh i nëjrë. Rini qëtu një vend. Dytë njoni nga tjetrit. Apo nini? Mos zbo hajgar ej. Mos zhujt led. Mos zhujt ej. Qem të zhujt. Rini mëre që ti një vend tash vijuni me bondesh i nëjrë. Rini një vend kledi. Hajde. Po bojmë deshi. Qa mund të rumë që shtu? A bre. Prit arbin, po du me bo me arbin deshi. Po ti do me bo ndeshi me tok? Do ke ty, mu kon që gran ti po. Me vill. Po. Arbi, arbi o nesh, të ndajt një ven. Lokacionin shpejt lis të arbrit. Po di më rrë që atë nalt kë kje. Uaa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 a
fort për aeroplana, kishe. E më zhuj Arber, më zhuj, ej, Arber. Jo, s'kem t'u gjujt, mre. A dhe na ik, me jo më na myt. Ka kjo tjetri. Prit, jëm t'u arë, kletë bujshra në bondeshje, prit. Mundovo dhe pak ti, aja, aja, ka të me na gjujt dikush. Mo, mo!
Ik! Ku! Ku! Ku delert! Delert! Omo! Ku! Të e dzirë parashytit disha e! Se e mjë njerën mërë burë. Që më afrova që ngatë? Le! Unë e vendosa me ndaj që të me prit trenin, bërë një që ka doni. Ani që po vi? Që, jëmë të e prit. Ajde mu ishi me jypë në tren, adin kur kalon treni me jypë në to, pritni. No, pa i se e kreje. Ode ti pak. Jo, jo, ik, ik. Lërgohësh. Aj, pa i ser, pa i... O, lis, lej posh zote, ec mës deshto posh zote, mës ma hi bur. Ec luj kësine. Po që treni veka? Kuo? Ku treni bre? Ate ti ypna, dini që shme veç afrove dhe e prej kaftruar aty në ato vagona ku s'ka, ku zhjo ish. Mo su mytë një prebur? Yes. Qërë kjo, qërë kjo? Që shu qaj? E treni o tuar, ba cërë treni, e treni, hajde një tonë, bledhë një një vend. Bledhë një vend, pretin, hajde një këtona. Ubeve shë a tren? Qa qa tu ardhësht, vledhëni, ka dole. Ta me hyp mranda, nel, marbër, marbër. Orbër, hyp tren, hyp tren, orbër, shpej. Hyp. Jo mre jo këtu? Mo, mo, prit, prit, ta shpej. Da to të qelë, da të ku jam prek e x. O! Prit, a të shpej. Hyp one. Yes, hyp a dhune. Shmarë të ti tash. Qa unë jëm tuar të ti. Këtë si në filma Mission Impossible. Ej, mos gjuja. Jo, jo. Që e heka, që ty nëllë s'muj me hybat. Amatore, bat. Erra. Hade, ec, ec, për para ta nëzirim shoferin. Së në nëzirë që... O, kuku. Ishtë të ronë. Hade, lis. A jeni të e nje kjo treni, qëri këta dytë... Mo, kuku. Qëri... Hade, ta këshim ku shë shoferi këtu. Polis, Arber, heki polis. A, po, prit. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Me Lester apo? Erdhëm bat! Erdhëm! O shofer Deljash! O shofer Deljash! Shofer Aga! Dela tona ta mysim! Ik! Prit, prit! O shofer... Mo! Mo është pri ure posht! Pështova! Gjambone mone ti? E vjela kjerin! Unisa! Shkoj shoferi! A, ti shmukon, ti sh... Me 0-3 shkem të arë, da? Ta ma 0-3 i 5. Hej, a provojna me këshyrë në ashta silët? Vjena pet njëti ven? Qësh silët? O e ku marë kjerë në blindum, o ti... në arëvër. A qika qka dole o ka shkon kjoj trena? Po si jam yta shoferin, do këto... Unë nga dalsu? Unë nga dalë su, unë nga dalë u. Që që më bastina e mej, më bastina e mej, hajde një dytë ej, hajde një dytë, a jeni të ardhë. Për para, dilë. E, kusho ty për para në kërë, hajde. Unë jëmë. Se më shkele më leta që. Ja mu shakryt pëllon këtina. Ku mëre, hajde? Groj, groj, sto për para, dilë. Zgatë e dorën, zgatë e dorën, a smuj me kalu këtona, se ura. Po i cikur që zbo. Ska të dorë në atë sjepi që përë parashurë të. Po smoj se vagoni i fundit. Zë. Pretoj ke policin, ka dalë, ej, ka dalë. Ate se ik policis në këtë rrugë tona. Ate se kena vjedh trenin full kokain. Edhe pak e kena dhe hymit, edhe... Smoj me ek. O, dalë mikrofonin tis. Ama e, ama bëni në jo një invajt vija nëjnë atë jo. Po, po, qëtash? A ne ima këmëjë të me... Qe, dole, Alis? Mos gjuj, Alis? Mos gjuj që s'tash du me të ndalë me trenë me krejt? Mos u me të mu? Qa du zhë që mu mos u me të? Jo, marrë shfarte, po du me hypë që ty. Ani prit një dhe se na jena që tu nga t'jena. E që shypë, aje, dole ti për parë. Prit, prit, zban me hypë që ty. Hypa, vala e mbo e... Mo, tac! Mo! Sa deshta me thonë një mbo ekspert për me hypë në trenar... Kape, kape vagonin e fund, puta! Shpejt në kjerë, shpejt në kjerë!
Një e keni tre aaa! Qo vole mre? Mytën burë. Që unë jëmë të ardhë, opet me kërë policis. O, s'muj me e këhalo ju, që edhe 50 sekunda frit. Këshëri këta me gjip. E që ka në shkua është ljarë? Iki që të ligo tërë. Që ka në shkua është ljarë, mërë burë? Pre që sëmë pe gjuj, se kitë pëme, këmë. Shkoj helikopteri. Hadi, hadi, mërë ma shpejt, dhe një trenit për pare. 30 sekunda, ka dalë, ej! O, kam gushtohet rruga! Ngoj! Shty! 18! Kaps, edhe pak. Ungullin, ej! Qa u bo mëra ti hekja? Së so duhte mi myt, bor. Po bo një ire ti. Kur ta mysin shok. E, stren. E, stash. A ty për para s'muj me hyp, une. Pse? Yes. Po ani. Rruj. Që kletin tren, kur hyp e mërë kleti? Mo! Qu, qu! Bravo! Ma, ma mërë klet! Jo. Që on dal treni. Ho. A, në stacionina, me marë benzin. Lerda me kësi aeroplan privat. Pem. A së mund është t'ngroh treni ta? Ja. Ja me qëfar treni më zbalat të tri pa validi. Sa më rrë qështu? Vesh me mërë që më do këtë mënësh. Shkoli ta qështu? Ka jeni ju? Po pi u shosh qash. Shkoli ej, mu mos mos kesh një shumë. Ua, ne vetat. Jo! Qërë kjo me dritë. A komë në dritë të që tu? A jeni nali ju që ty, a? A s'po hec trenja? Jo mërë të hecë. Po hec tash. Ej, a po mshe? Mo, mos e gjuj. Qërë kjo? Mo, ej, mo! Mo, se kesh të atëru film. Të bo, mre. A mytë, a? Jo, jo. Kesh të atëru Adole. Film. Po, Adole. Që? Ku që ku erdhe mu pet njëtin ven, mo, mo! Ja kom shu drita të gata trenit. A i kiti arber shta flashlight. Ma, mo se gjuj njëri, ma. Kypa. A i shu njëri që. Qeni të boju aty? A jeni mirë? Po drejt. Uiu, kësë në diskotekë. Jo, më është forte. Me t'kajtë të paskara. Kuj e përbac? Kuj më është drita, i ka me dhune. E, a i kini pru paret. Qërë pare? Qërë pare, mëre? Ky flekera qëtu? Drita ma e mirë. Që është po dohë këna kështu? Mua më më zhjuni e. Mua më më së më shty. A të këthe me parashyt pistujt? A ro lisja? Jo, jo, që do lisi. A bon që ty për para me mu lisa? Po, po mre. Ik, ik pak. Që më së më zhjuni. Po jo, më shfarët ati që shumë ka. Iki se më shty. O! A të që tu arbër? Ate që t'presu, në veç birë t'i të bushtë. E ka prish. Arbër bon respawn të na e. Që ish me bon respawn të jo bre. A je të lutë, e që, e pas ke kallë këta, trenin e. A t'bojmë diqka? Jo, qka? Et, shkojmë shpejt marim ton full që si C4-sha, edhe ja mundojmë një 3-10. Po veç ka 5 mund është me ndu. Ani ka 5 na ton.
Ton i qesim edhe e presim trenin. Qekoj ki i throwables edhe zgjidh aty sticky bomb. Meci! Ha një pro bëma invite edhe më në vi asin e qatë i bojnë qatë eksperimentin. Alo, as të ka bukur kusha? Ju valojnë ajo në të priqë të rëmë. Po ti pëse s'pohin direkt me emën vlo? Sekunda bojnë. Me shku e prek startin, friends edhe të une aty bojnë join. Jo bëse ja të qovë, ajë se gjina. Treni jo kam duket se ka të mund dalë. Jo bëve që në stacione për nalki. Ullu se ki me hongër. Ja, për shoqë tu. Të kryjt e kom. Ku jeni bre? Mra në tunelin e bat. Ha, që u bu mre? A të thash? Qu tash, qu mos u drzo, që s'po muj mu qu e? Hyp! Ku qëvar fati e? Hyp a u pet! Fatizm! Fatizm, fashizm. Qërki fashizm. S'po ma mon kjo organizm. Qërë arbi, o oh, arbër krejt, si në filme ja. Filma. Duhet me shdryp pishti trenit, a e dini jo atë punë? Se me shdryp? Ose t'ja montojmë. Në kështu tani. Ha dole për t'ja montojmë nëllë që t'je edhe dole. Me shdryp. Ja, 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 zbon se na shkon. E na dona me këqyrë që shpo eksplodon. Online, kjo me eksplodu, na jabojna që ta më nuk bën vetëm offline, bën kështu me kont benzini duhet me jabu. Online kur s'ku mujt me eksplodu. Po që na veç dona me provu, a bën me provu. E, me jafus benzin këtu bashk. Moj! Valla, e bër benzin na fute na qave. Aj, e dhe gjysore, e dhe duke me dojnë. Krejt, ku që pas ka garajën këtë joli, krejt. Po dhe? A beson ti se une, a beson aty në PC, as një kërë se kom bleje. Garaja kom së të dush burë, edhe që të garaja kom bleje. Okej, okay, po, sopore ki ti në PC, a i ki 200 milion, a 300 milion, nuk e di su a i ki. Shumë ku pas, ta shikom edhe një gati 50 milion. E që ke bo ti me këto pare që ke bo? Kush? E, qërë, une kom marr modit akonta që një Xbox 360 e kom shti, kom marr pare, atë e kom shti knajnë ameci, ndo që beson, ndo që me zbeson 1 miliard euro, 1 miliard dolar i kom pas. E, sa... Me s'po a bën, po më ka thonë modit 100% se s'ha bën. 1 miliard euro i kom pas, vetëm kom sus që tash më kanë mit 500 milion. E sa asine? Sa e bleve qëtë akonta? Së pare e bleve që të akaunt me të në të pare. Oj, Gjakovo, së kjo, së t'kallëzon. Kallëzon, po t'ash dhe i sa t'i shkon. Që edhe dy t'in katë kreti pas ka kuq. I ka buo. O, po, dhe një katë e katë, tri katë e katë, ta. Po. A veç e tu i pas kalon kjeret, a? E, a pi u blokon ju veç tu, mranda t'i qysh? Ka pak, jo, mëno. Që e tri ka ti paska. Apo me kësu ishtu posht. Puh, që i të rrjet. Unë e se di qka të vynë kjo, gjithë o kjerë, gjithë kjo garaj. Veç për qef, por. Edhe ti ki qef me pas, po s'mundësh. Po s'mundësh, po dhe? E ta na fol, qka po dhynë ton kjo. Veç e bleni shar kar, do e bleni. Qa po gjerozon ti, ej. Më gjerozon jeni, më gjerozon. Dhe e bre bac, edhe unë e kisha pas qef, mos sa mërë. Cilin kjer me marrë me shkatru, hajtë nëzire që të kjer për shkatrujmë. Qëta? A bon me dalë pishtu i dva. Se kom, e, hajtë po dalim në tavan e, hajtë, në rufë.